Kryeministri i vendit Edi Rama është takuar ditën e sotme me fermerët të zonës së Zharrës në patos të Fierit, ku ka thënë se qeveria do të garantojë kredi të buta për fermerët dhe se vlera e kësaj kredie shkon deri në 300 milion euro, ku fermeri mund të marrë 50 milion euro në vit. Kryeministri i vendit Edi Rama është takuar sot me fermerët e zonës së Zharrës në patos të Fierit, ku ka thënë se qeveria do të garantojë kredi të buta për fermerët edhe se vlera e kësaj kredi është 300 milion euro, ku fermeri mund të marrë 50 milion euro në vit. Rezerva, dispozicion, është rreth 300 milion euro. Mundësia reale për thithje është minimalisht 50 milion euro në vit. A i ka bërë apel bashkive të reja, që në shërbim të fermerve të vënë në dispozicion të tyre staf të kualifikuar, ndërkohë që këtyre të fundit të paraqesin projekte të sakta në mënyrë që të përfitojnë nga këto fonde të dhëna. Më në fund është zgjidhur problemi. Investitor amerikan shumë serioz kanë marrë përsipër vazhdimin e punës, kanë marrë përsipër rritjen e volumit të investimeve, kanë marrë përsipër përmirësimin rrënjësor të kushteve. Dhe unë kam shumë besim që do funksionoj. Është bërë dhe kontrata me bankersin për furnizimin, pra s'ka probleme me furnizimin që të ngjerë rafineria pa punë, dhe është zgjidhur problem shumë i madh social i zonës. Kryeministri tha se gjatë 3 viteve qeverisje nga kabineti i tij është bërë shumë për të ndihmuar fermerët, por ai ka theksuar se nuk ka ende punë për të bërë në mënyrë që fermerët të mos e shohin tokën si një mundësi për të siguruar të ardhurat e përditshme, por për ta kthyer në një biznes shfrytëzimin e saj.